merr tekstin, e kërkon online edhe edhe gjen. S'u mund ta shkruaj me parata. Kjo është një vije shumë e thjeshtë. Normal. S'u shkruash. Duhet gënjesh shumë. Kansul. Është është absolutisht shumë e thjeshtë. Nuk është e vërtetë me këtë që po dalim, është problemi është vjedhja, është korrupsioni, edhe tu delaptas një gjë të tillë. Një bashkuar një gjë shumë interesante që ju nuk e keni përmendur, është posaçërisht për zotin Sago, te pjesa e tendrit ku konkuron firma offshore. Nuk ka qenë kriteria postulimi i dokumentave. I vulës. Ndërsa, një minutë, te dy lotet e tjera, çuditërisht është kriteria. Shiko, pavarësisht ai ka paraqitur, vulën apostile ka paraqitur, nuk do të ajo është, edhe ajo është një gjë të mëshme pastaj. Është falsifikuar vula apostile është e Bashkuatë Amerikës. Është vula apostile është e Bashkuatë Amerikës, është krim federal. Po si e kemi provën e që është falsifiko, jo, po se dokumenti është falso. Është falso. Çiko duhet dini edhe diçka. Vula apostile është vula e legalizimit. Dokumentacionet e shtetit Delaware është një problem për vulën. Vula është pa interesim për problemin, do të dokumentojë në kurrizim ndërkombëtar. Dgjoj, busha më shumë, është duke hedhur poshtë gjithë dokumentin i vjetër. Ka një fjalë mangësh, është marrëveshja e Hadës, e cila ka nxjerr këtë vulën apostile. Çfarë do të thotë që ti nuk ke nevojë të notarizosh në dy shtete, por ti vetëm me një vulë apostile vërteton shteti A tek shteti B, pra këto dokumenta do ikin nga shteti A. Nuk ka apostolim te i pari. Më kom ngulin. Te dy të tjerët është paraqitur, është kërkesë. A te kërkesa nuk e di. Jo, jo, po them se tek dokumentat janë. Do të qoftë ata i kanë apostolë. Është dokumentat me vula apostile. Është bazuar mbi marrëveshjen e Hagës, nuk ka dokumentat e depozituar në ÇK janë me vula apostile kanë. Kërkon se kërkon tendër, s'ka rëndësi, ata i kanë. Ata me sa duket i kanë kamë më shumë se ç'do të bënin. Vetëm un kam një merak më tepër për ta sqaruar se disa herë edhe unë edhe disa nga bashkëfolësit përdorën fjalën vjedhje qeveria Edi Rama. Ai sa ndoqa unë nga investigimi juaj dihet që ka një mashtrim, ë? Ka një mashtrim, falsifikim, pra kompania që do ti fitoi këto 20 milion euro 18 ka paraqitur një set dokumentash të falsifikuar. Por deri këtu është duket totalisht e provuar. Pjesa që është e paprovuar është që kjo është bërë në bashkëpunim me kryeministrin, është bërë në bashkëpunim me Damian Gjiknurin, po themi, është bërë në bashkëpunim me atë drejtorin e RSH-s që thot Antoni. Unë besoj se është bërë, por duhet të ndajmë pjesën ja, sigurisht. E faktuar nga pjesa që ne fillojmë dhe bëjmë deduksion. Ja, dhe ne këtu bëjmë deduksion. Prokuroria, se, sepse ti, kur projektin thua ma kanë dhuruar, kur tenderin ndërkombëtar e shmang, kur Damian Gjiknuri ishte në Amerikë në datën që shkruar kompania. E dini këtë? Nuk e. Nga data 25 dhe data 27 Gjiknuri nga, ishte në Amerikë. A si bie që e kanë krijuar tani kjo do thotë kjo nuk do të thotë se ka vajtur për të. Nuk është një problem se nuk do dogem në avion edhe me tani. Pra, janë nuk po them, janë, po them që janë një sër argumentash që këto nuk i kemi për të qenë ndershëm me publikun, nuk i kemi me prova, po që na të shojë në deduksionin dhe në pikpyetjet që ky mashtrim është një mashtrim në mirëbesim me njerëzit që e kanë pritur. Pra, nuk është se kemi një kompani tregtare që ka gënjur ministrin dhe kryeministrin, por kemi një kompani të cilat kryeministri, ministri o i kanë dhënë urdhër, o i kanë shkelur syrin që ti duhet ndjekësh këtë procedurë që unë do ta pranoj. Por prapë dhe këtu duhet jemi të qartë, është tjetër ajo që është e faktuar dhe tjetër kjo që ne ngrejmë në formë pyetje dhe me supozim. Çështja është që mashtrimi në këtë rast është aq trashanik sa ne na bën të dyshojmë. Ky nuk është fakt. Nuk ti the shumë mirë, nuk se kemi prova ne që kryeministri ka thënë bëjeni se të kishim na, pas dalës këtyre dokumenteve. Reagimi i qeveris, do të regoj, a janë ato të përfshirë apo jo? Sepse në qësë ata janë të mashtruar. Por se prokuroria nuk dalon me një. Jo vetëm kaq. Edhe drejtorin e RSH-s e kanë mashtruar, edhe Damian e kanë mashtruar. Nga ky moment që ata kanë dokumentin, ata anullojnë tenderin e shpallin nul. Por nuk është kjo, se tani tre janë.
Treqa nuk do thot që se dija unë edhe Dalila... Pas taj fillon prokuroria. Një mundësi është të thonë kush është pas kompanisë, të ta thonë. Ndo shtë se dinë. Qofë se si nuk e dinë, po si, ka ndë një tender për 20 milione, po gati 20 milione euro, nuk di kush është, e pa atër janë nuk e dinë. Pra, ata mund t'i quajmë budalin të mashtruar nga një kompani, qofë se ne duan me dojnë që Edi Rama është budala, është aq budala sa falë gati 20 milione euro këshu, dikujt, pa ditë se kush është, ndo shtë është unë nuk me dhe. Kryeministri i nderuar thotë që banorët e Astirit nuk meritojnë ndëshpërblim, sepse duhet të ruajnë paratë e taksave. Të infermierëve, të ushtarakëve, të studentëve. Ndërkohë që paratë e taksa paguze në këtë rast, shiko kujt i shkojnë. Një kompanie offshore me dokumentat falsifikuara dhe të kryuar vetëm 2 muaj përpara zhvillimit të tenderit. 18 milion euro bashkë me Biba X-ish. Që të themi banorëve në këtë rast? Banorëve të Astirit. Po të Astirit dhe banorëve tjerë që. Nuk e jetë edhe studentëve. Studentëve sot. Tani që të themi, neve po bëjmë punën tonë, po u themi që atyre studentëve që mendojnë se nuk kanë lidhje me Astirin, me atë 40 milionçin, me atë tenderin e 40 milionçin, dhe letë protestojnë ata njerëzit e Astirit atje, po ju themin që shiko se këto janë të lidhura. Kjo është, domthonë, një plagë, një sëmundje që prek të gjithë trupin e shoqërisë, ku, domthonë, i merret, si më thënë, gjaku, i merret gjaku këtij trupi, nga ata që tash i përdor një fjalë shumë të rëndë, domthonë, gjakpirësit e këtij populli, kupton ti? Ky është problemi që ata duhet ta kuptojnë. Këto do t'i themi, që këtu ka lidhje dhe këtu, prandaj Astiri dhe studentët duhet të shikojnë se është një sistem i tërë i ngritur që po ju pin gjakun, pra nuk është problemi që u kthen ai VKM-n atje studentëve, edhe në rregull fitore nëse e fituam, ose Astirit ju ktheu ai atë shpinë aty dhe ju dha dhe ca para fitore veçanërisht. Jo, këtu është dhe mos harrojmë një gjë. Se kjo u bë çështje dhe ne po hetojmë sot për shkak se janë 300 e kusur familje që nxirren jashtë. Po sa tendera jepen kështu që dhe nuk i dim dhe ne nuk jetojmë. Sa janë ato? Ka vendosur të gjithë ne? Jo. Po prandaj po them pra. Se këtu tendrat janë pafundore, po këtu kërcet aq shumë sa u sensibilizuan. Por është detyra e prokurorisë në fund fare, drejtësisë që ne të na mbrojë nga kjo, se ne nuk mund dalim protest për çdo gjë, zotëri. Unë nuk shikoj që në Itali apo kudo në vende tjera del në protest për çdo gjë dikush që ka. Është kur vetëm se kur del prokuroria dhe zbulon sipas nuk dje keni parë një raport. Po të lexosh atë kontrollin, po të kesh një prokurori të përgjeshme, do të fillosh të kërkosh edhe do gjesh shumë nga këto tendra për çfarë po flasim. Kjo nuk ndodh. Sepse dhe këtu tani ç'to themi ne? Atëre ky kryetar zgjidhet nga opozita. Atëre zotri, po nuk ndodhi kjo këtu. Protesta do të degenerojë në lutje të pasurve dhe të varfërve sa agronit ndoshta si. Zoti qendro nëse protesta programin tonë të pasurve të varfërve. Ndonjë gjë mund të hysh kur të duash ta sqarosh për kupt amerikanë. Mjafton tani, po ti vesh bashkë të pasur ai tut, apo se tha diçka që nuk është. Zoti qendro po i bëj thirrje. Që nëse ka, zoti qendro, zoti Bushati po i bëj thirrje, që nëse po na ndjek, ndonjë gjë mund të hyjë të na sqarojë për punë të amerikanëve. Që marrin pjesë në këto, që do të marrin këto, do t'i dorëzojnë këto 18 milionë euro, të na sqarojë diçka më shumë, që edhe populli shqiptar të kuptojë diçka më shumë lidhur me këtë problem. Se edhe populli është shumë i habitur. Populli thotë Kazani tani, mos sot Kazani për ne. Jo, Kazani vjen që politik është shumë e rëndësishme lidhja me banorët edhe me studentët. Kjo tregon që në radhë parë banorët nuk janë shpellarë, që studentët nuk janë gelsa dhe këta janë ajdut. Kjo është e sigurt. Këta janë ajdut. Kjo është ajo që kuptoj. Kjo është një
me që forën për ato video në që kanë paraqitur ta të rrugës projektit që do bëhet projekti madhështor e tjera, tjera, ashtu si që nuk kanë dhe teatrin, në mënyrë figurative mund të themi këshu që do të pas parasysh dhe mungesën e transparencës qeverisë, imaginoni një sken, si një sken teatri që nxjerrin përpara një skenografi të bukur, që është teatri në një rast, është rruga në një rast, mbrapa ti nuk e di çfarë ka dhe ata me atë skenografi ecin përpara prishin teatrin e vjetër, sepse thotë kanë një skenografi të bukur, thonë në emër të kësaj do prishim këtë. Nxjerrin rrugën dhe është ajo dëmë kolaterale që ka shkruar Debushati një ditë për ata banorët e Astidit, që janë dëmë kolaterale të një projekti të madh gjoja. Por sa po ndez dritën dhe ose vë projektorin, kupton që ajo skenografia fshe një band hajdutësh, të cilët kanë një plan për ti një plan për të bërë para, pavarësisht se kush u del përpara. Domethën, ata që banorët e Astidit janë ca njerëz që duan të prishin një plan për të bërë para, nuk janë një dëmë kolaterale të zhvillimit. Domethën, ata që janë te teatri janë po prishin që rezistojnë te teatri, po prishin një plan të madh për të bërë para, nuk janë sa nostalgjik të teatrit të asaj dopo lavoros që thon ata. Pra, prandaj këta e mbajnë në mungesë transparencë, e mbajnë errësirë gjithçka, sepse nuk duan, sepse nuk duan të shmangin çdo lloj të vërtetë, të shmangin të vërtetën, të shmangin atë që është në të vërtetë. Dhe kjo që bëti ju sot duke ndërtuar dritën pa pritur tek projekti tyre i kapi hajdutët duke ndarë parat. Në të kundër të kësaj që thua ti Anton, unë kur pash protestën e studentëve sot dhe pash që menjëherë Rama u përgjigj nxori një maket ja si do i zhvillojmë godinat e qytetit studentin 3D, isha gati të shkoja te studentët dhe t'i thosha hiqni dorë nga kjo kërkesë, se i shtuat i dhatë dhe një kantier për të vjedhur prapë, se këta bëjnë një maket 3D dhe pastaj... E mërë qytetë të studenti. E futë në gjemë dhe qytetë të studenti, se si ka shkojnë më ndja, po këtu pëse se ka shkojnë më ndja. Ta një zotë deputet, se edhe ju jeni në një formacion politike, të gjithë njëfni njërzit të këto situatat politike, të gjitha. Jemi përpikur me të gjitha mënyrat të Amerikanët të folë me ta rreth 24 orë, unë gjë rasin falenderoj dhe njërë autoritetet dhe Departamentit të Shtetit Delaware që na u gjendën për 48 orësh për ta ndërtuar këtë emision. Tani ne u përpoqim po për këto më shumë se 48 orë të gjenim këtë administratorin këtu Bushat. Do bëj çuaj dhe nuk Zoti të zbres në tokë nuk e gjen dot këtë njerëz. Këtë të degës Tiranës, si shpjegoni këtë? Këtë që shkruan pjesën që shkruan këtu në Tiranë. Dhe se ai ka të zgjuar dokumentat, ai duhet të... Atë 26 vjeçar. 26 vjeçar. Po pse tashi... kur i investikove për inceneratorët e gjete gjë atë do, që njerë dilte në i zyrë, në jelë në i bodrum, njerë në i dho? Pa me ma... Këta zgjehen kur? Po, Yli, po... Se shtë e gjë... Që këtu, shiko... Që këtu, vetë fakti që ky është një 26 vjeçar, e disim që më kujton mua kjo? Mua më kujton 26 vjeçar që i shoft në rrugët e Tiranës me Range Rover. Ore, po e di që në një shtet normal të ndalon ai, të thot, ty kush je ti, i thua emrin, që të shef me Range Rover, je 26 vjeç, të shef me Range Rover, ai të kap Amerikani, thot, ore, ku e ka ky, qarë është ky emri, ky ku punon, ky qatë ardhur është ka ky, të nesëm është i arrestuar në qofë se nuk e ka nga në i gjysh miliardera, ku di unë. Kuptoti, këtu të neve tani, këta qohen shko, ka shku ke noteri ky më duket. Ky, apo jo, për të notarizuar këto dokumenta, që janë autentik, do më thënë, këto dokumenta janë autentik. Në telefonën me notarën, të vëdhjive që më përsa e lashë shkretën se thashë notarën. Po jo, si shtanë është vullë amerikane që... Dhe mjafton, po t'jeshti... Dhe jo, po t'jeshti një drejtori ndershëm i, se thoni ju, i kësaj... Arëshës. Një drejtor minimalist, ose se përdorën atë fjallën për inteligencën, kuptoti, që me minimumin e minimumin. Qa është kjo ma 26 vjeç, është i puna ati që shef polici atë, djallë 26 vjeç me Range Rover dhe ky, qa Range Rover, se ky, kompania amerikane, përfaqësu si një kompania amerikane me miliona që ka qarë, që përduan 26 vjeç, tak, ndizet lampa e kuqe me herë. Apo ja? Ndizet. Ndizet, apo? Ndizet me erë, na. Do shkojt të me ti. Njoftosh ati, ha? Shka, jo vetë, nuk ndizet lampa për të mashi. Ta një ndizet lampa e kuqe, po. Autoritetet e departamenti shtetit, jo vetëm ati. Më kanë kërkuar mua, ta një fitë, dhe dërgoj atyre, se që nuk e besojnë. Nuk di e di Rama kujti jetë një tender për një gati 20 milion euro?
Po pra, nuk di kush është. Të ndizë llapa më herë. A dhe dhe këtu vjen puna që ky është kreti, nuk i kreti Dirama kush do marrë një tenë 100 milionë. Me çfarë thash ky është kreti? Po themi se ky nuk mund të jetë një viktimë i gjetur. Do të jetë person të gjë atë. Merr, merr. Nuk ka dora 26 vjeçare me Europë. Edhe po futa ky është një papërgjeshëm që ka hyrë aty e kanë futur e kanë bërë. Unë s'di si them, ndoshta e gjithë unaza, e gjithë kjo unaza 2.2 kilometra, kaq e vogël. Duke t'i është një aferë dhe lotin e pare ka fituar përvesh DHS Albania, që flasim për kompanin offshore, Guaskën, është Biba X, një kompani tjetër po me probleme, vendosur në sekuestrove, vendosur... Si ka mundësi që këtu bashkojnë? Një kompani që krijohet vetëm për këtë punë 2 muaj para, dhe para qëtë gjithka të falsifikuar, dhe një tjetër i vendosur në sekuestrove, dhe si ka mundësi që të dyja bashkë këto kanë të njëjtën biografi, si thua? Po jo, dhe një kompani tjetër është... Kjo është një, faktikisht, fakti që kemi ardhur deri në këtë pikë, do thotë një papërgjegjshmëri në nivele... Vetëm papërgjegjshmëri, thua dhe? Është papërgjegjshmëri minimalisht, jo, fillojmë tani në klasë me fakt. Është minimalisht papërgjegjshmëri në nivele olimpike, por që askush se beson se kjo është thjesht papërgjegjshmëri. Fakti që këtu, lotin e parë, e ka fituar dy kompani me probleme, dhe kemi një tender të dhënë nga dy kompanive me probleme, ka kosto politike, sepse duhet të theksuar dhe një fakt. Shiko, kryeministri Rama me këtë lëvizje nuk është vetëm fakti, nuk është vetëm çështja 40 milionë dollarë, por po merr një kosto politike të llaktashme. Dhe po e merr të kosto politike për disa kompani që janë me problem. Sepse në esencë këtu shkon. Pse mund të flasim për kosto politike? Nuk mund të flasim. Ka njerëz në Shqipëri që të besojë që Edi Rama nuk di si ligjon. Jo, një sekond, nuk diskutojmë. Nuk besoj se. Nuk diskutojmë. Nuk e diskutoj. Nuk e beson njerëz. Problemi është që kjo rritet akoma më tepër nga gatishmëria për ta mbrojtur këtë projekt. Se do të rrit në një moment, të thoshë shikoj, dëgjoj, se mos na dalin më të mëdhat, të tërhiqemi që tani sepse kjo po bëhet e madhe. Po jo, kjo është i gatshëm për ta mbrojtur deri në fund. Përvoja tregon, për mendimin tim, që këta njerëz zgjidhen me probleme. Shikoni, koncesionet dializës. Ose ju merren kompanitë për t'i përdorur. Koncesionet dializës e mori një kiosk në Berat, fitoi koncesionet dializës, apo? Po, ai kiosk është. Dhe të gjithë pyetën ku ishte pronari etj etj. Rastësisht takova, isha në Berat, takova një biznesmen që e njifte atë. Dhe më tha, ai thashë një gjë lafçare, shkëdi, erdhi dhe takoi ai që partneri i tij, po ja themi, edhe tha që, shiko, të dhëmë emrin ty, tha se në duesh. Dhe e shpëtoj, tha, se ishte për bukën e gojës. Po t'ja pun një shumë bukën. Pra, to janë raste që këta i gjejnë, janë njerës që kërkohen dhe gjenden, që t'kenë samë pak pretendime që t'mos kërkojnë pjesë, shumë pjesë nga fitimi i tenderit, apo i koncesionit në cilë është tjetë rastë. Dishka mu kujton kjo mua, një sekundë dhe mua në mëndje diqka... Kjo kujton në 94, shko qa bërë. Shkonin, hapin kompani, merin ca grek apo italian nga poshturës, nga lagjerin poshturës. Dhe hapnin kompani në emër të tyre. Që e këti nivelli që dhe kjo? Që të vidnin taksat, sepse qa bëjmë e kompani, të njësh, mere kompania, bëjë aktiviteti, nuk pagueshin taksat, në fund fare, legët meteshin në emër të kompanisë dhe kompania ishte përfajsus, kishte atë të shkretin i cili qëndronte poshurës, në Itali, më upa. Pra, ky është, të janë skema dhe 94-ës... Okej, po i nuk, zoti Soko, unë respektoj këti që të një ju, po ka një problem tjetër. Fakti që 2.2 km është ndarë në 3 lote, është një mençuri. Është ndarë në 3 lote që të mos ketë komurin ndërkombëtar. Pas daj shumë mëntaj. Dhe këto paratë ndarë, është bërë tradicionalisht. Nuk është e palishme, kjo është e kuptushme që këtu ka i manovër, është manovër, më tepër se sa është, pra, është një skem. Po, pra, kur nuk e dim ne, dhe unë po e mësoj për herë parë, mendose sa din ata njerëzit e thjesht, ata studentë që protestojnë, ata të astirin të tjetë. Nuk e din ata. Ekonomia, i dashur Luboja, ekonomia është pak, problemi më i madh që ka ky vend është që ekonomia është pak e komplikuar. Dhe njerëzit nuk janë të tërhequr nga ekonomia. Të lutem regjia edhe një herë dokumentin e drejtorit të departamentit të marrëdhënieve me publikun. Me komunitetin, si që thonë amerikanët, që vërteton që kjo kompani është 100% e falsifikuar, me dokumenta të falsifikuara, që nga akti themelimit dhe të gjithë aktiviteti dhe gjithë shka tjetër. Bile edhe letrën e sekretarit të shtetit. Papik Turpi, me një guxim të jashtëzakonshëm, të pakuptueshëm, e kanë falsifikuar. Edhe një herë ta ndjekim.
Pas konsultimit me departamentin e korporatave të Delaware, unë mund t'ju deklaroj se dokumentat që ju na keni dërguar nuk janë autentike dhe nuk e kanë origjinën nga zyra e sekretarit të shtetit të Delaware. Nga të dhënat e gjurmimit të brendshëm, nuk u gjet asnjë dokument për vërtetimin e gjendjes së entitetit në Delaware, të cilit i referohemi, Danwell Haberman LLC, që të jetë lëshuar në datën ose rreth datës së shënuar në dokument. Për më tepër, vërtetimet për gjendjen e kompanive të cilat departamenti i korporatave lëshon, nuk kanë përmbajtje të njëjtë me dokumentat të cilat na keni dërguar. Gjithashtu, dokumentat që ju na keni paraqitur theksojnë se Danwell Haberman LLC është krijuar më 25 qershor 1998. Të dhënat e departamentit të korporatave tregojnë se ky entitet është krijuar më 25 qershor 2018, sipas të dhënave publike bashkëngjitur kësaj letre. Datat dhe numrat e verifikimit gjithashtu janë ndryshuar në disa vende në dokumentat që ju keni dërguar. Brenda mundësive tuaja, ju lutem më dërgoni informacion lidhur me burimin e këtij informacioni mashtrues. Faleminderit për kërkesën tuaj. Sinqerisht, Doug Denison, drejtori i marrëdhënieve me komunitetin, Departamenti i Shtetit të Delaware. Pra, ky ishte edhe një herë dokumenti i drejtorit të marrëdhënieve me komunitetin në shtetin Delaware, në Departamentin e Shtetit të Delaware, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe një herë për shikuesin që kanë pritur tani apo që nuk e kanë ndjekur këtë emision, se drejtori tregonte nga që ky raport ishte i falsifikuar, kjo kompani ishte falsifikuar dokumentat nga A-ja te Z-ja. Dhe është paraqitur në Shqipëri dhe ka fituar një tender me plot 18 milion euro. Atëherë, e njëjta gjë edhe po flisim për kompanit që kanë fituar, edhe njëherë vëmendje lutem, për kompanit që kanë fituar tenderin 2.2 kilometra në Unazën e Re. Do me thëmë folën për lotin e parë, lotin dytë është një biznesmen që meret me ndërtim në rrugëve, janë frikë se mos e ndërton vetëm ai atë gjithat rrugë, e treta është kompania Victoria Invest. Në fillim u bë një përpjekje për të hedhur opozitës, sikur kjo ishte afër opozitës, për të thënë që gjërat po i ndajnë këtu, po asgjë e vërtetuar, realisht. Ne u morëm me këtë punë dhe nuk kërse u vërtetuam gjë. Kësaj kompanie tani i është ndaluar pjesëmarrja në koncesione. Victoria Investit. Po. Pra, edhe kjo ka një cent të madh në lëkurë. Ka një problem të madh. I është ndaluar pjesëmarrja në koncesione. Zoti Sogo, vërtet ky është një tender dhe kompania mund të mos ketë probleme nga ana ligjore për tenderin. Por fakti që asaj është ndaluar garimin në koncesione dhe PPP, e tregon që ka diçka që nuk shkon në këtë kompani. Ju bëj sepse mundet. Jo, të jap fakte më shumë. Le të mbulojë regjia nëse mundet. Arkitekti që e ka ndërtuar e ka projektuar këtë rrugë. Ja shikojeni, ndiqeni. Është duke për stadiumin se ky po e bën dhe stadiumin. Arkitekti është Victoria Invest ka kërkuar që ky arkitekt ta ndërtojë Arben Dervishaj, të bëj këtë projekt, dhe aji e ka bërë këtë projekt pa para, më konfirmoj mua. Po. Pra, konfirmoj po, si ta kuptojnë? Nga drejtori i arëshës, si mështë një kompani private, kush do të bëte projekti? Kush do të bëte projekti? Kushton e $1 million. Ky projekt kushton $1 million. Po, projekti në treg kushton $1 million. Dhe aji e ka për falas. Dhe aji e ka dëm falas, shetë shqiptarë. Kjo janë të gjitha manovra, jemi në kuadrin e manovrave financiare, si ajo që theti që shumë e bukur kjo e ndarjes në tre lote, dhe kjo është një manovrë financiare për të siguruar këtë ofertën e pakërkuar, për të qenë e para në ofertën e pakërkuar, për të shtruar rrugën pastaj për gjithë pjesën tjetër të tenderimit. Dhe kjo është ajo që të shkon në mendje në momentin që dëgjoj. Projektin e ka kërkuar Victoria Invest. E ka dërguar Victoria, e ka bërë Victoria. E ka bërë. Ka vija edhe e ka falur që vetë shqiptare. Ma ka falur. Ma ka falur, e ka dhënë falë. Bën $1 million. Lejohet kjo? Jo, se vetë falë dikur se ai. Jo, ta falë. Vetë interesuar, është vetë fitues. Kjo nuk lejohet. Padyshim që nuk lejohet, po më duket se ne po shpërndahemi pak duke i kapur me të drejtë të gjitha gjërat veç e veç. Po të bësh pikturën e përgjithshme që asaj që ka ndodhur edhe për publikun, që nuk i ka ndjekur me detaje gjërat, shikoni çfarë ndodh. Bëhet një projekt, hajde po e besojmë se falet. Bëhet një tender,
bëhet falso se konkurenti i vendit dytë është me ofertë zero, vëllezri Tysa. 2. Shmanget tenderi ndërkombëtar duke ndarë në 3 lote. 3. Pastaj njëra nga firmat që fiton, del kjo firma me dokumenta falso. Pra, nuk është që ka vetëm një ingranazh i makinerisë është prishur. Të gjithë ingranazhet e makinerisë kanë vepruar mbrapsh gabim ose me qëllim të keq. Pra, nuk është vetëm një gjë që ka çaluar. Kudo ku ta kapësh çështjen, kudo ti ke një shkelje, kudo të lind një dyshim, kudo ka diçka që nuk shkon. Dhe sa po lajmëruan që kanë hequr dokumentacionin, gjithë dokumentacionin e DH Albania, që është dega e... I ka filmuar zotë yllit gjitha. Dakor, dhe tipu i kanë hequr, sa po kanë hequr nga... I kanë hequr, që kanë hequr, që kanë hequr, tani i kanë hequr. Kush vjen ndaj ka mund të. Janë hequr ku e ku i parë. Ma konfirmuam tani. Po ku e parë që janë hequr. E do të bëjmë. Se njerëzit bën kurioz të ne shikojnë, do të shikojnë se mos ka.